Klinika Ginekologjike Gjermane, tani edhe në Kosovë, ofron këto shërbime të nivelit Gjerman. Stafi mjekësor i specializuar në klinikat elitare universitare të Gjermanisë. Me përvoj 20 vjeçare garanton shërbime të nivelit Gjerman, të cilat do t'u ofrohen nënave, motrave dhe vajzave tona. Stafi mjekësor i udhëhequr nga Dr. Naim Shabani. Për informata, kontaktoni në 044-677-333. Magistralia Prishtin Ferizaj, Klinika Ginekologjike Gjermane, Deutsche Frauenklinik. Përshëndetje, me ishte emisionit shëndetësora Orta, mirë se pëtakuame dhe këtë javë. Sot bashkë me mua mysafir në studio është doktori Gani Bajraktari, kardiolog, me cilin do të flasim rreth infarkteve të zamrës, apo si që njojmë sulmet. Doktor, përshëndetje dhe mirë se në ardhët. Përshëndetje juve dhe shikuesve të televizionit tuaj. Faleminderit. Atëhera, fillojmë me një përmbledhje pak a shumë se çka kuptojmë atak apo sulmet zamrës. Sulme në zemër, dhe më anë, është një shprejhje pak ma shumë populore, për ndryshe me gjuhën shkencore quhet infarkti akut i miokardit, ose infarkti në zemër, ose me përpara është quajtur pika në zemër. Në fakt është një proces final, procesi përfundimtar i një smundje, e cila fillon shumë kohë për para, shumë vite për para, përmjet një procesi që quhet ateroskleroz. Ateroskleroz është dëmtim i mshjellësit të brendshëm të anëve të gjakut, e cila konsiston në formimin e disa plakave aterosklerotike, e cilat formohen nga disa fije yndyrore, dhe janë kryesisht të shkaktuara nga një qërgullimi metabolizmit të yndyrnave në gjak, dhe është një proces kogja kompleks, një proces i cili është vështirë të parandalohet, një proces i cili është shkaktari kryesor i smundshmërisë dhe vdekshmërisë në botë. Pra nga kjo ateroskleroz, i cila ma vonë përfundon në trombe, formohen trombe, dhe ato trombe ose ngjizjet e gjakut që shkaktohen atë anë të smurë të dëmtuar, shkaktojnë infarkt, i cili mund të atakoj një pjesë të organizmit njeriu, një organ të caktuar, mund të atakoj trurin dhe shkaktoj infarkt në trun, mund të atakoj zemrën, shkaktoj infarkt në zemrën, infarkt në veshka, në ekstremitete, në këmbë, duar, në zorë, e tjera, në gjitha organet jenë të rrezikuara nga infarkti. Por infarkti më i shpesht është infarkti në zemër, ose infarkti miokardit. Miokardi quhet muskuli i zemrës. Pra, infarkti i miokardit shkaktohet nga ky proces i aterosklerozës, i cili gradualisht ngushton arterien koronare, e arteriet koronare janë ato arteriet që ushqejnë vetë muskulin e zemrës, e cila në një moment të caktuar predispozon kushtet të mira për formimin e një trombi, i cili tromb e mbyll komplet anën e gjakut, dhe kjo mbyll i anës e gjakut shkakton infarkt, ose nekroz, ose me gjuhën popullore vdekje të muskulit e zemrës, e cila si përfasi muskulit e zemrës, për skatësisht volum i muskulit e zemrës, varet nga niveli se ku është mbyll ana e gjakut, sa ma afer aortës, me qenë se dhe misioni ju i puquj ka aorta, ma aorta është ana e gjakut që del nga zemra dhe ushqen krejt organizmin e njeriut, dhe nga kjo aorta dalin ato dy arteriet koronarët, cilat pastaj degëzohen në degë të ndryshme, sa ma afer aortës që është kjo mbyll anës e gjakut, infarkti është më i madh dhe për pasojë dhe fataliteti mund të jetë më i madh. Po, doktor, dua të di se si manifestohet ato ataku në zemër, pasi që ndodh shumë shpesh te disa persona ai të ndodh dhe mos ta vrej fare, se shpesh herë atakët apo infarktet si po i quani ju ndodhin maskohen edhe në simptomat e gripit. Në shumicën dërmuese të rasteve, pacienti është i vetëdijshëm për smundjen që ka, për kaqësisht nuk e din çka ka, po simptomat shfaqen. Në shumicën e rasteve, në masën ma shumë se 95% rasteve, ato shfasin me dhimbje të forta të gjoksit, të cilat janë të karakterit shtrëngus, pra dhimbje shtrënguse të gjoksit, të cilat zakonisht janë mbrapa të rastës së gjoksit, të cilat në disa raste shkojnë ka mjekra, ka dora, ka shpatulla e majt, ose ka barku, varësisht nga lokalizimi i infarktit, por që kanë karakter shtrëngus, zgjasin disa minuta, ma shumë se 20 minuta, 30 minuta, nuk qetësohen pa barna, pra është një dhimbje fort e gjoksit në shumicën e rasteve. Ka raste të ralla kur
dikush mund të kalojë një infarkt edhe pa dhimbje gjoksi, zakonisht ato janë infarkte shumë të vogla, mikroinfarkte që vdesin pak qeliza të miokardit, dhe gjithashtu të smunët me diabet një kohë të gjatë për shkak të komplikimit mbaresave nervore, pacientët mund të mos ndinë dhimbje, por në shumicën ndërmuese të këtyre pacientëve janë është dhimbja e fortë shtrënguese e gjoksit. Por në base ju e keni marrë tem ataku në zemër, po kësaj këtij ataku në zemër ose infarktit akut miokardit i paraprin ngushticat e arterieve koronare dhe këto ngushtica japin zakonisht simptoma përpara se me u shfaqë infarkti. Pra kur arteria koronare ka një ngushticë të rëndësishme, një ngushticë të diametrit lumenit më shumë se 70-80%, atëherë këta pacienta kanë disproporcion mes kërkesës dhe ofertës, dhe më thonë, asaj pjesë të muskulit zemrës i shkon ma pak gjak se sa që ka nevoj, dhe dhimbjet e gjoksit, të cilat janë të karakterit ma të vogël, me intensitet ma të vogël, shfaqen edhe për para së shfaqjes e infarktit, disa muaj, ditë, vite, e tjera. Zakonisht këta pacientë referojnë për dhimbje gjoksi shtrënguese, ose djegse, ose rënduese, kur pacienti ka aktivitet fizik, kur lëviz, kur ec, kur ngjit shkallët, kur merret me aktivitet fizik, për arsye se në ato momente miokardi kërkon më shumë gjak dhe për shkak të ngushticës së arterieve koronare nuk mund të shkojë sasi e mjaftueshme e gjakut. Po organizmi njeriu, doktor, sa atakeve mund t'ju përballoj? Vdekshmëria në infarktin akut miokardit është shumë e lartë. Në një studim që ne kemi bërë më përpara në klinikën e kardiologjisë, vdekshmëria brenda hospitalore ka qenë rreth 12%, dhe më thonë njerëzit që kanë hyrë gjallë në spital, nuk kanë dalë gjallë 12% për tyre. Me avancimin e metodave të reja të trajtimit të infarktit miokardit që bëhen sot në botë, kjo ka rënë, por jo më shumë se 5%, dhe më thonë, 5% të smurëve me infarkt akut miokardit vdesin edhe në vendet më të zhvilluara. Zakonisht, njeriu ka dy arterie koronare, arterien koronare të majtë dhe të djathtë. Arteria koronare e majtë, më njëherë mas daljes nga urta, ndahet në dy degë, descendentet për parë me zbritëse dhe cirkumfleksa. Kështu që ne në kardiologi e quajmë se pacienti ka tri arterie koronare. Ta është i varësisht ku lokalizohet ai, po nëse mbyllet një arterie koronare, jap një infarkt, ose mbyllet edhe një arterie koronare, jap edhe një infarkt tjetër. Dhe ma praktikisht varet nga lokalizimi, varet nga... Por, dhe ma njerëzit shpesher i përshkruajnë infarkt ato dhimbjes shtrënguese të gjoksit që në fakt nuk janë infarkte, për janë pararëndëset infarktit që quen angina pectoris. Angina pectoris është një entitet që shfaqet për para shfaqjes e infarktit. Dhe këto dhimbjet anginoze që njeriu mund të ketë me qindra, dikush i quen si infarkte, dhe thot kam pas 100 infarkte, ka dhe pacientet të tillë, po zakonisht nuk kemi taku pacient që ka pas 3 infarkte radhazi. Po, doktor, sa është periuda në mes infarkteve që ndodhen? A mund me kone ato për shambull brenda ditës me psu 2, apo me muj, me vite, si shkojnë? Nuk dijen ato, janë gjëra që nuk dijen. Janë gjëra që nuk dijen, po thëmë edhe njerë, rallë kemi pacient që ka 2 infarkte. Zakonisht, kur ka një infarkt pacienti, ai duhet të ekzaminohet mirë, duhet të bëhet koronarografia, duhet të shifen mirë ato arterie koronare, duhet të hapen ato, të stentohen, të bypassohen e tjera, dhe ma duhet të trajtim mirë që të mos vijë infarkti tjetër. S'kem se të mënojmë për infarktin e dytë, ne duhet të mjekojmë mirë pacientin që në infarktin e parë. Po, cilat janë, ndalim i pak edhe të shenjat me që ju i përmendet edhe më herët, cilat janë shenjat paraprakisht që një person mund të adi në bazë atyre shenjave që po vjen deri te infarkti apo po rrezikon zemra. E para, për shfaqjen e smundjes aterosklerotike, smundjes së arterieve koronare që rezulton në fund me infarkt, janë të ashtu quajturit faktor të rrezikut për smundje koronare. Faktor të rrezikut ndahen në faktor madhor dhe faktor minor, ose faktor primar, sekundar, faktor dorës parë dhe dorës dytë. Pra faktorët madhor janë pirja e duhanit, smundja e sheqerit ose diabeti, hipertensioni arterial ose shtypja e lartë e gjakut, çrregullimi i metabolizmit të yndyrna, pra kur kemi yndyrna të rrituna në gjak, dhe trashëgimia. Është domthon kur një pacient ka
paraardhësit e tij ose në familje të gjerë ka pacientë që kanë infarkt, edhe është një faktor rreziku. Ndërsa faktor minor janë shumë faktorë, domthonë stresi, jeta ulur, mbi pesha, ushqimi i rregullt etj. Etj. Po për fat të mirë shumica nga këta faktorë përveç faktorit trashëgimi janë të modifikueshëm, sepse faktorët ndahen të modifikueshëm dhe jo të modifikueshëm. Të gjithë këta janë të modifikueshëm. Për shembull, çfarë do të thotë modifikueshëm, që ne mund të shmangemi atij faktorit rreziku. Për shembull, nëse një pacient pin duhan, ai ka një faktor rreziku. Këtë mund ta evitoj me mos pirë duhanit. Nëse një pacient ka diabet, atëherë duhet ta luftoj ta mjekoj diabetin mirë, në mënyrë që niveli i shesirit në gjak të jetë i njëjtë te diabetiku, sikur te pacienti te njeriu tjetër që nuk është diabetik. Ai që ka rregullim të metabolizmit të yndyrnave, ti luftoj yndyrnat me dietë, me aktivitet fizik e tjera, dhe ai që ka hipertension, ta mjekoj mirë hipertensionin. Ka rëndësi shumë stili i jetës. Këta pacient për të parandaluar infarktin akut miokardit duhet ta ndrojnë stilin e jetës. Anglisht thonë lifestyle change. Në më homë, duhet me nëru stilin e jetës. Qa në kupta stilin e jetës? Duhet të jemi të kujtesëm në ushqim, të homë ushqim sama natural, me pem, perime, pastaj të ikim ushqimeve me të pasura me ndyrna shtazore, pastaj të ecim regullisht, bëjmë aktivitet fizik, vrapim, ecje, fitness, e tjera, në mjërë që të parandalojmë shfasin e infarktit akut miokardit. Ndër faktorët kryesor përveç trashëgimisë, doktor, është edhe stresi që e përmendët më herët. A mundemi më ndal pak këtu dhe me na tregu pak se si ndikon stresi në smundjet e zemrës në përgjithësi në këtë rast për atakët? Është pa që edhe stresi ndikon negativisht në shfaqjen e faktorëve të rreziku. Domthonë, ata njerëz që janë të stresuar, ata kanë ushqim të parregull, ata nuk merren me vetveten, nuk kujdesen për trupin e tyre, nuk bëjnë aktivitet fizik, pinë duhan e tjera, dhe faktikisht është një farë lloj faktori rrezikut indirekt, jo direkt për infarkt akut miokardit, por që stresi për shkak të mund të shkaktoj, mund të jetë edhe faktor precipitues për shfaqjen e infarktit. Do të thonë se një pacient ka ngushtica të rëndësishme kritike të arterieve koronare, stresi mund të shkaktoj një vazospazm, një ngushticë të arteries dhe mund të shkaktoj infarkt. Por jo si tillë, si vetëm që të shkaktoj infarkt. Cilën moshë dhe gjini e prek më shumë smundjet e zemrës? Cilët janë më të ndishëm prej këtyre? Infarkti akut i miokardit më shumë shfaqet te meshkujt sesa te femrat e moshës së paraklimaksit. Kurse pas moshës së klimaksit, për shkak se hormonet seksuale femërore janë faktor mbrojtës i smundjes së arterieve koronare, kurse pas moshës së klimaksit të dy gjinit atakohen njësoj, si burrat, si gratë. Ndërsa mosha, më përpara, domthonë dekada e 4 të 5 të jetës kanë qenë më të shpeshta, domthonë me 5 të 6, mbi moshën 40 vjeç, 50 vjeç, deri në mosha të shtyra. Ndërsa viteve të fundit, për fat të keq, kemi edhe pacienta me infarkt akut miokardit në moshat edhe 25-60 vjeçare edhe 30 vjeçare, gjithnjë më shumë, sepse si duket ushqimi jo i rregull dhe mungesa aktivitetit fizik të moshat e reja ndikon në fillimin e procesit të aterosklerozës qysh në moshat e adolescencës dhe në një studim që ne kemi bënë në qendrën klinike universitare të Kosovës të adolescentët kemi vrejtë se të ata që janë obez, ata që janë të mbi peshë, të trash, që rregullime fillestare të smundjeve të zemrës kemi vrejtë ata, karshi atyre që janë më pak të shëndetshëm ose jo obez. Doktor, flasim pak edhe për diagnostifikimin e këtyre sëmundjeve. Si bëhen? Anamneza ose bashkëbisedimi me të smurin është rrënjësore, është bazike për të dyshuar për sëmundjet e arterieve koronare. Domethënë, bashkëbisedimi me të smurin kur ti të smurin e vlerëson mirë, i shef faktorët e rrezikut që ka moshën, gjinin, duhanpirjen, mbi peshën, yndyrnat, smundjen e sheqerit, hipertensionin e pyet mirë për këto, dhe pastaj ankesat që ai shfaq, si domos dhimbja e gjoksit në aktivitet fizik, është shumë intriguese për mjekun se ky pacient ose kjo paciente mund të ketë smundje të arterieve koronare. Pastaj janë metoda tjera diagnostike, domon normalisht analizat e gjakut, sheqerin në gjak, pastaj yndyrnat në gjak e tjera, ndërsa
të infarkti akut i miokardit janë ato enzimat kardiospecifike që mirën troponinat e tjera. Ndërsa metodat tjera diagnostike janë metodat imazherike, duke fillu nga EKG-ja, ose incizimi i rrymës elektrike të zemrës, aktivitetit elektrik, deri te ekokardiografia dhe ergometria, ose treadmill, stres testi. Ndërsa metode art për diagnostifikimin e këtyre smundjeve është koronarografia, e cila rekomandohet pas një dyshimi të madh, pas gjetjeve nga metodat jo invazive, sepse këto jo invazive, këto tjera, domo nuk e cenojnë integritetin e të smurit, kurse koronarografia është një metodë invazive që futesh me tel, me kateter në arteriet koronare, injekton kontrast dhe pastaj shef pemën koronare dhe shef ku janë ngushticat eventuale. Ky emision mundësohet nga Klinika Gjinekologjike Gjermane. Po, trajtimet e këtyre sëmundjeve të zemrës si bëhen, doktor, dhe si duhet cilëmi me një njeri cili ka pas atake në zemrë më herët dhe rrezikon të ketë prap? Më përpara, trajtimi këtyre sëmundjeve ka qenë me trajtim konservativ, në dhënjën e barnave, kurse në dekadat e fundit është futë trajtimi invaziv, përkatësisht hapja arterjes koronare dhe implantimi stenteve intrakoronare. Stentet janë disa lëgura, disa rjeta, të cilat hynë arterjen koronare dhe pastaj me balon fryhen dhe puthiten për muret e arterjes koronare për të leju kalueshmërinë normale të gjakut. Trajtimi infarktit akut miokardit sot në Evropën perëndimore sidomos, bëhet në fazën akute brenda 2 orësh nga fillimi i dhimbjes, në mënyrë që ato 2 orë muskuli i zemrës është akoma i gjallë dhe për të shpëtu miokardin, për të shpëtu vdekjen, rekomandohet që brenda 2 orëve të hapet ajo rrugë, në mënyrë që të shkojë gjaku te qelizat e muskulit të zemrës dhe ky muskul të mos vdes. Që është një risi spektakolare, një risi shumë rëndësishme për njerëzimin, ndë risit më të mëdha në botë në fund shekullin e kaluar, të cilat i kanë sjellë një të mirë të madhe të njerëzimit. Për fat të keq të ne, në shumë raste, kjo nuk mund të bëhet, edhe për shkak të, ndoshta po themi, profesionalizmit jo shumë të mirë, po më shumë edhe për shkak të mungesës së një arsimimi të përgjithshëm shëndetësor, sepse pacienti vonohet njëherë në shtëpi gjysore, pastaj deri shkon te mjeku në fshat ose në qytet edhe gjysore tjetër, derisa të binë me autoambulancë etj. Etj. Dhe humbat 2 orëshin e ardhë. Megjithatë edhe tani përqindje e konsiderueshme këtyre të smurve, veç trajtohet me intervenim urgent që quhet stentimi urgent në infarkt akut të miokardit. Pastaj në bazë të gjetjeve të koronarografisë trajtohen edhe anë tjera të gjakut, nëse ka nevojë me stente ose me bypass. Bypassi është urzimi, përkatësisht marrja e një vene, një pjesë të venës dhe bëhet prerja saj vene nga këmba dhe nga aorta parabolohet pjesa ku është ngushtuar arteria dhe distalisht nga ajo qepet në mënyrë që gjaku të shkojë drejt nga aorta në pjesën ku vuan muskulin e zemrës, që ta ushqejë atë muskulin e zemrës, dhe kjo metodë quhet bypassi aortokoronar, i cili gjithashtu është shumë i suksesshëm dhe i cili ka qenë metodë e trajtimit gati 100% e këtyre smurve para shumë vitesh. Ndërsa sot është në rrëth 10% të smurve me smundje koronare, ndërsa rrëth 90% të tyre trajtohen me stente. Po, doktor, intervenimet të tila në zamër shperdin të jenë edhe jo efektive, apo me efekta ansora, në tregon pak se cilat efekta ansora mund t'i ketë vënja stendave, dhe sa preferohen, numri tyre, sa preferohet më vë? Dhe më thonë, të ne, kjo punë e stendave është bërë pak si, dhe më thonë, si temë e ditës, por stentet nuk kanë efekte ansore, stentet duhet të vendosen aty ku ka indikacion, dhe këto indikacioni jenë të shumëta. Normalisht, pacienti, njeri u mas pari ka lind dhe do vdes. Dhe vdekjen, shpesher, ne e ndalojmë, por ju në gjitha rastet. Nga njëherë, është e pamundur të ndalësh vdekjen. Ma djene të disat smurë që jenë me shok kardiogenë, që kanë shumë ngushticat arterio koronare. Vdekshmëria është disa 10% edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, edhe në Amerikë, sepse pacienti është në gjendje traumë që vdes, dhe një nuk mund të shpëtojmë. Por, kardiologia invazive me implantimin e stenteve ka ba, po thomë edhe njëherë, të arritura spektakulare në ulljen e vdekshmërisë. Për deri sa për para kanë vdek 12%, 15% të pacientve me infarkt akut,
tash vdesin 5%. Normalisht ati familjari që i vdes familjari, baba, nana, ati nuk i interesojnë statistikat. Ai do thotë se mund vdes baba. Po ai ka rënë atë përqindjen statistikore që është e pashmangshme me vdek. Populli jonë besoj se përveç arsimimit të përgjithshëm shëndetësor, do të arsimohet dhe të vedisohet se njeriu ka lindë dhe do vdes. Me vdekjen, kosovarët shumë pak pajtohen. Vdekshmëria gjatë implantimit të stenteve shkon deri në 2% në krejt botën. Dhe ma në 100 njerës që hynë me implantu stente, 1% tyre mund të vdesin. 1% ose 2% varet nga eksperienca e qendrës ku trajtohen. Dhe ma në qofë se një qendrë ka shumë pare, i ka gjitha lojët e stenteve, i ka gjitha kushtet fenomenale të punës, ka një ekip shumë të madhe me mjek të mirë, me eksperiencë të madhe, kjo vdekshmëri mund të bi 1%, po prapë është 1%. Në një qendër, si të ne, për shembull, kjo mund të shkojë ndoshta 2%, po jo më shumë se 2%, nuk është dallim, ku më ditë sa i madh, dhe edhe pse kemi të bëjmë me humbjen e një jete më shumë në 100 njerëz, por normalisht edhe pacientët tanë janë pak më tepër të neglizhuar, më tepër të lënë pas dore, më trajtuar më vonë, domethënë kur veç është zhvilluar infarkti, jo në fazën fillestare etj. Por që nuk mund të themi se ka efekte anësore, po mund të themi se këto stente që kanë ullë në mënyrë shumë të ndjeshme vdekshmërinë, nuk kanë gjetë atë cilësin magjik që të shpëtojnë çdo jetë. Sepse çdo jetë nuk shpëtohet, sepse njeriu, po them edhe një herë, do të vijë në një moment që do të vdes. Dhe dikush vdes nga infarkti në gjumë, nuk ka mundësi me thirr as gruën e vet ose burrin e vet. Dikush vdes në WC, në toalet, dikush vdes të i pi qaj, dikush vdes, domthon të ardhë ambulanca me marrë, dikush vdes në ambulancë për spital, dikush vdes masit hynë spital, dhe dikush vdes edhe në koronarografi. Dhe tashi, në qofë se në këto krejt periudha tjera i atribuhet vdekjes nga Zoti, asaj periudhës, asaj përqindjes vogël që pacientit do të vdes në koronarografi, zakonisht familjarët në rastet caktuara mundohen të ja atribuojnë mjekut. Thonë, u fut në koronarografi dhe vdes. Në mëllë që duhet të qlirohemi nga i kompleks, të besojmë në mjekun, të besojmë në mjekun. Asni mjek në botë nuk besoj që ka të qef me i vdek pacienti. Asni mjek në botë. Asni mjek në botë nuk besoj që e një në vetë mirë kër i vdes një pacient. A i ndështë edhe natë nuk e bënd të qetë atë natë kër i ka vdek pacienti, pavarësisht që nuk ka vdek me fajnë e ti. Sepse auto evidentohen, fotografohen, incizohen, dhe normalisht ato mund të shkojnë në autopsi, mund të merret mjeku ligjor me to e tjera, por nuk e një vetën mirë, por ja që ne e kemi jetën me risk, dhe gjdo pacient që e trajtojmë, është pacient në vete, ka karakteristikat e veta, ka endë koronare të ndryshme nga i pari që ka qenë, implantimi stenteve është ndryshëm nga i që ka qenë ma përpara, është gjdo pacient që vjen të ne është sfidus, dhe gjdo pacient ka një probabilitet për të vdekur në duar tua. Pavarësisht që ky probabilitet duket i vogël në shifra, që është 1%, po ti kur nuk e din nga këta 100 se cili do të jetë ai që do vdes në duar tuaj. Dhe normalisht mjeku është shumë i stresuar dhe unë edhe apeloj edhe të teleshikuesit e juaj që të ketë një qasje më të mirë për mjekët. Mjekët kanë dëshirë me trajtu pacientin sa më mirë që është e mundur. Dhe të mos i lënë mjekët në stres se baba ose nana vdes në duar tuaj etj. Sepse kjo i shkakton dëm të madhë shëndetësisë kosovare dhe më shumë të i shkakton dëm pacientit. Sesa i shkakton dëm mjekut, por më shumë i shkakton vetë pacientit, sepse për të qenë i suksesshëm trajtimi i këtyre smundjeve duhet pasur një besim të plotë ndërmjet mjekut dhe pacientit. Po doktor, çfarë ndodh me këto stenda pasi futen brenda? Stentet mbesin aty. Normalisht këto stente kanë mund të kenë komplikimin e të ardhmen, mund të mbyllen disa prej tyre. Disa janë që njifen me emër trombozat akute, kur brenda 24 orëve, 28 orëve të para, mund ndodhë që të formohet tromb në stent, dhe zakonisht janë me një risk shumë të lartë për humbi jetën pacienti. Për fat të mirë këtu janë tepër të ralla dhe janë zakonisht që rregullimi metabolizmit vetë gjakut,
vetë një organizëm reagon ashtu që formohen ato trombe, dhe kur ndodhin ato, zakonisht pacientët e kanë të zërshme me mbijetu, por për fatë mirë janë shumë trala, dhe janë ato trombozat ma vjetra dhe proliferimi indit, në ndërmjet aty në rjetave futet ind e anëve të gjakut dhe gradualisht me kalimin e viteve mund të mbyllen. Në përqindja atyre rritet gjdo vit, në më sa ma shumë që kalon vite, pacienti ka një probabilitet disa herë matë madhë për me mbyll ato. Zakonisht këta pacienta, kur kanë këso ngushticash, kanë prapë dhimbje gjokësi, duhet të shkojnë prapë për koronarografi, mund të stentohen prapë, të balonohen, dhe dikun rrëdhë 10% këture pacientve kanë probleme në të ardhme me stentin, të cilve ne u aspjegojmë para prakesh dhe normalisht ata e dhonat konsentin e vetë, atë firmen e vetë që në nështrohen një risku të tilë. Po, kalohen pak të masat mbrojtëse, du më thonë, para se me ndodhë në surmë, qëfar duhet të ndërmerë një individ? Për të parandalu, shfaqjen e infarktit akut miokardit, ju thash, është luftimi i faktorëve të riskut, që ju thash, aktiviteti fizike, tjera, ushqimi e tjera. Në tërsa, kur ndodhë infarktit akut miokardit, nuk ka nëjë mas diçka specifike, pacientit duhet në qoftë se ka të mos lëviz, të mos ecë, sepse duke ecër mund të shtrihet infarkti më shumë, dhe ma duhet rri aty ku është, mund si është i shtrirë, të rrasë autoambulancën, tjetë i qetë, si që kështë tjetë i qetë, shumica e këtu në njerëzve vinë gjallë në spital, një përqindje e vogële që nuk më rrinë marë në spital, tjetë i qetë, tjetë me një edukat mirë shëndetësore, që ta përjetoj si një gjendje normale, edhe pse s'është normale, është patologjike, është mundje, tjetë i qetë, rrët një autoambulancë, një mik, të mos, dhe normalisht shkoj të miku ma i afërt që është i pari, në mirë që ai t'ja ndalej dhimbjen, t'ja organizoj oksigenimin, t'a dërgoj në kliniken ma t'afërt ku është e tjera tjera. Po, doktor, sa jo kushtojnë rëndësi qytetarët ta në kontrola e para prake, para se të ndodhen këto komplikime? Me thotë vërtetën, viteve të fundit, është një edukim më i mirë arsimor, si duket edhe këto emisione televizive, këto kanë bot vetën, që njerëzit të bëjnë, kanë një check-up që i themi ne, një kontrol, një vizit kontroluese të kardiologun, ta që janë të moshës mbi 20 vjeç, një herë të pak të në 2 vjetë, ta bëjnë një farë vizitet, shofin, a kanë ndyrë në atritun, a kanë smundjet sheqerit, a kanë hipertension, si e kanë ehon e zemës, a kanë e në kesa jo, dhe pas ta edhe evaluime tjera, dhe nuk jemi shumë kes, kjo smundja e infarktit akut miokardit, mi e thonë të vërtetën, është smundje e shekullit të ri, është e shekullit në steni, dhe ma onë, është shkaktari kryesor i vdekjeve në botë. Dhe është një problem madhor edhe në Angli, edhe në Gjermani, edhe në Amerikë. Mbi pesha, ushqimi, fast foodi, janë problemet mëdhaja, që pirja dohanit e tjera, janë problemet mëdhaja që kanë i shkaktojnë të lashe edhe në pikpamje bugjetore, trajtimit, sepse për shembull në vendet e industrializuara, gati edhe zgjedhjet e lira i fiton ajo parti që bën programin shëndetësor më të mirë. Të ne smiren me shëndetësi se kemi të lashe tjera, asfalta, ndërtesa, shkolla e tjera, jemi, dëma, në mungon infrastruktura, por edhe të ne do vi koha që edhe fuqia politike një partije ka me qenë kryesisht në krijimin e standardeve të trajtimit shëndetësor të një popullate. Dhe në kuadrit këtune projekteve, dëma, të mbrojtjes shëndetësore të popullates në vendet e industrializuara, smundit e zemrës zënë bandin qendror. Ajo parti që bënë në Angli programin matë mirë për mbrojtjën e smundjeve të zemrës, a edhe i fitën zedhjet, sepse ata kanë asfalta, nuk kanë nevoj për infrastrukturën më tutje. Kështu që, domthonë, nuk duhet të ndihemi keq për këto smundje, sepse nuk jemi më keq se perëndimi. Domthonë, prevalenca, incidenca e këtyre smundjeve është e madhe kudo në botë. Doktor, shpesh ndodhë që të një numër i qytetarve, i individve, të kenë edhe shtrëngimet të gjoksit. Qka lajmërojnë ato konkretisht? Kërësisht dhimbjet shtrëngusit të gjoksit janë, që ose janë me karakter shtrëngus, që kanë se zgjasin disa minuta, që janë aktivitet fizik, flasin për smundjet zemrës. Një për zakonisht, si të mos të moshat e reja, të moshat neurastenike, që kanë pak probleme dhe psikike, kështu, ato shfasin me dhimbjet karakterit jo shtrëngus, therrës, djegës, ato i qujmë në dhimbje atipike të gjoksit. Kurse dhimbje atipike të gjoksit, dhimbje shtrëngus, mbrapat rrasës të gjoksit, që është në aktivitet fizike tjera. Gjithatë dhëtë me diferencu me mjekun këtë gjithmonë. Po ndryshimet klimatike si ndikojnë në smundjet e zemrës?
nuk janë ai faktor madhor i rrezikut për sëmundjet e zemrës. Normalisht të ftoftit, meqense temperatura të ftofta, meqense shkaktojnë vazokonstrikcion ose ngushtica të arterieve koronare, mund ta shpërfasin një sëmundje koronare, domethënë i ftofti mëngjesit sidomos. Të një pacient i cili veç ka sëmundjen koronare, po mund të shkaktojë një dhimbje më të shpejtë dhe mund ta lajmërojë të mjeku më shpejt. Përndryshe nuk shquhen diçka që mund të shkaktojnë sëmundje koronare. Doktor, edhe të këta persona cilët kanë probleme me zemër, pa dyshim që ushimi luan një rol shumë të rëndësishëm. Çka ju preferon juve atyre si menu për mi ikë komplikime më të tjeshme? Domthonë, së pari, duhet me pas kujdes balancin ndërmjet marjes së energjisë dhe shpenzimit të energjisë. Domthonë, ata njerëz që gjithë ditën rrinë, duhet të hanë pak. Është formula e parë. Ai që kosit gjithë ditën livad, ai mund të hajë sa dojë, sepse ai e tretë atë ushqim. Kurse ky që rrit gjithë ditën koltuk, ky duhet të hajë pak. Dhe nga kjo pak duhet të zgjidh ushqim që ka sa më pak yndyrna shtazore. Domthonë me yndyrna bimore, pastaj pemë, perime, fruta perime, pastaj në qoftë se han mish, jo mish të kuq, më shumë se 2 herë në javë ose 1 herë në javë, pa dhjam. Dhe është i rekomanduar ata që kanë yndyrna të rrituna me përdor ushqim peshku ose ushqim shpezësh pa lëkur, sepse lëkura ka yndyrë. Doktor, nëse nuk e ne për të shtuar diçka tjetër, një këshill për fund. Ishte kënaqësi, këshilli për gjithshme për krejt popullatën është që të kujdesen më shumë për trupin e tyre. Në Kosovë, për fat keq, kujdesemi shumë për makina, për orendi, për pamjen e salloneve të ndryshme, kuzhinave të ndryshme, por jo për trupin e vet. Dhe normalisht ai që ka interesim me u kujdes për trupin e vet do i gjej mënyra, duke lexuar, duke shlytuar. Tash i mosha e re ka dhe internetin, e ka lloj-lloj këshillash edhe në internet, televizion, programe arsimore, sa më shumë aktivitet fizik, sa më shumë ushqim natyral me pemë, perime, mos pirje duhanit në asnjë mënyrë. Në studimin që ne kemi bën në Kosovë ka dalë faktor madhor i rrezikut pirja duhanit. Faktori numër 1. Prandaj duan pirja dhe të respektohet ligji për ndalimin e pirjes duhanit. Të mos rrim edhe në ato lokale ku pije duhan, të mos jemi duhan pirës pasiv, sepse ja shohim sherrin pas viteve, sidomos për moshat e reja po flas. Doktor, faleminderit për kohën tuaj. Ishte kënaqësi. Miq, kaq kishim përgatitur për këtë javë, ju mos harroni të na sugjeroni në faqen tonë në Facebook në Dasma TV Official. Miropafshim. Klinika Ginekologjike Gjermane, tani edhe në Kosovë, ofron këto shërbime të nivelit gjerman. Stafi mjekësor i specializuar në klinikat elitare universitare të Gjermanisë. Me përvojë 20 vjeçare garanton shërbime të nivelit gjerman, të cilat do t'u ofrohen nënave, motrave dhe vajzave tona. Stafi mjekësor i udhëhequr nga doktor Naim Shabani. Për informata kontaktoni në 044-677-333, Magistralia Prishtinë Ferizaj, Klinika Ginekologjike Gjermane, Deutsche Frauenklinik.